E kanë tradit familjare. E nga nëndele sa i kishë në vitin 2003, familia Hasani nga fshati Mihaleqi Vushtres, tashme janë këthyre në një biznes jo vetëm familjar. Murat Hasani nga kjo familje ka rëfyrë se si kam filluar të meren me rritjen e deleve. Na me dele meremi prej vitit 2003, e kemi si biznes familjar. Herë e kone farë organizate, nuk e di cila nga ka pasje në ndele një dash, atëherë e kone hopat e parë që i kemi marë. Fillim kemi pasje vetë si mi majtë për shpe, tani në 2017 të i po kërkisat e kemi bëllë si biznes. Përveç të antarëve të kësaj familje, ata tashmë kanë të punësuar edhe dy punëtor të tjerë gjatë sezonit veror, numri rritët. Duket se puna me dele është mjaft e lëvërdëshme në Kosovë. Por problem për këtë familje po del të jetë fuqia punëtore. Në sezon shkojmë deri në 6 punëtor, po 2 punëtor i kemi gjithmonë me pagë më jashtë, domethënë 3. Kërkesat janë për mish të kinjit kogja të mdoja të na. Për punëtor, vështërsit janë edhe matë mdo. Shumë është të lash për me gjithë punëtor që dojnë këtë punë ose që dojnë me punu. Jo veç me dele, për përgjithsi me punë tona të bujësis. Na jemi dikon që mirë me këtë punë 8 persona. Hasani të regonë se shkaku i mungesës e punëtorve e i një pike grumbulluese, ata nuk përpunojnë produkte të qumshtit. Kërkesat jenë kogjat mira, kemi edhe që e bojmë komplet produktet e kinjit që ka shkojnë na i kryna. Pikë grumbulluese adekuate për punën e qumshtit deles nuk ka, edhe që ajo është njerë për arsujo kryesore cilë na nuk e përdurëm qumshtin e deleve. Ndonë se ka vështirësi edhe në këtë biznes, familja Hasani synim ka që në një të ardhme nga 500 kërër dele sa i kanë tani të rrisin kopejë në tyre. Për Ministrisë të Bujqësisë, ndihma u konë vitin e kalumë këgja e mirë, përshka këtë pandemisë në kanë imu, edhe pse ka pas vënesat më dhoja, në kanë pas bo dyfishimin e subvencionëve, nga 15 në 30 euro për cukë. Tash këtë të na janë diko 550. 550 delet më dho, edhe diko janë ja 40 qenja. Vështërsi me mbojt këto ko gjatë më dho. Vështërsi të janë të më dho, ja, duhet non stop me pos kujdes, non stop duhet me pos dikon këto që kujdeset për tu. Synimet na i kemë që vazhdimisht të arrisim numërin e tyne. Kjo familje, biznesin e tyre ka shtirë edhe në përgatitjen e mishit të qingjit, e duket se interesimi për këtë është mjaft i madh.